Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të nderuar vëllezër, pse po duj ka qash shumë mi dhënë rëndësi natës Kadrit? Pse? Pse hoq po duhet shumë mu fal? Pse po duhet me dal në xhami? Pse po duhet mu çu natën mu fal namaz? Të nderuar vëllezër, e di që jemi njerëz edhe lodhemi. Edhe jena lodh, tash sidomos këto netët e fundit, po kemi pak ngecin në syfyr. Po lodhemi, mi nxip, po e hapim gojen me hongër diçka, ose me pi një gotë ujë, po me gjitha do të me qëndru, me bo sabër, mu angazhu ma shumë. Pse për mu angazhu, qka është qëllimi, qëfar natë ko ka që kjo bre, nata e Kadrit, dëgjoni. Përveç që nata e Kadrit e ka shumë vlerën e madhe të Allahu Azza wa Jall, ju kallëzom, sepse në të ka zbrit Kur'ani, zbrit Gjibrili, me melaqet, deri në sabah, e kush e nxen këtë natë me ibadet, subhanallah, po ma përasuj çfarë do lloj ibadeti. Nëse e nxen kjo natë duke dikun prej neve, dikush prej neve, nëse e nxen këtë natë dikush prej neve, duke respektu babën edhe nonën, pe respekton pi jep një gotë ujë. Ha? I shkruhet Allahu Azza wa Jall sikur 83 vite që ka respektu babën edhe nonën. Nëse nxen Allahu Azza wa Jall tu marr abdes, veç abdes po marrish. Të kanë nxon nata e Kadrit tu marr abdes. Merë me çfarë nuri, çfarë drite kemi bën nesër te Allahu subhanahu wa taala. Të kanë zonë Allahu Azza wa Jall, na në xhami pi falim në për xhamia po falen ka 8 recat. Nuk po mundesh 8 recat me fal, veç 2 recat. Po ta shkon Allahu Azza wa Jall sikur çto 2 recat për 83 vite që i ke bëj ibadet. Sa jeton njeriu? Deri sa? Deri 60, 70, 80, hajde thuj 100. E ti më nxon vetëm një natë me ibadet, ama cila është ajo natë? Duhet mu angazhu, duhet mu përpjek. Mëse cakto vetëm natën e 27. Jo. Tash na kam bet 23, 25, 27, 29, ka thonë Resulullahu kërkoni. Pse me kërku? A di çka ndodhet në natën e Kadrit? Në natën e Kadrit të nderuar vëllezër, caktohen disa caktime. Në çdo vjet, e veçanërisht në natën e Kadrit, për një vjet, nata Kadrit për një vjet, deri në Ramazanin tjetër, nga unë Allahut subhanahu wa taala caktohen disa caktime. Thot Allahu subhanahu wa taala, inna anzalnahu fi lejletin mubaraka, na e kemi zbrit Kur'anin në natën e bekuar. Inna kunna mundirin, ne dëshirojmë t'ju tërheqim vërrejtjen njerëzve të jenë të gatshëm në këtë natë. Allah po thot, qëre, keni kujdes, që kjo nata kur vjen, mos thuni atëre se kena ditë. Allah po thot, inna kunna mundirin, ne dëshirojmë t'ju tërheqim vërrejtjen njerëzve të jenë të gatshëm në këtë natë. Allahu prej mbishtat pa qiell po na thot, keni kujdes kur vjen kjo nata, se caktohen disa caktime nga ne. Fiha yufraku kullu amrin hakim, amra min indina. Thot, në këtë natë të Kadrit zgjidhet çdo çështje në mënyrë të prerë, urdhër i përcaktuar nga ne. Çka bëhet? Ngoni mirë tash, mos e harroni bile. Çet pjesë të ajetit mos e harroni. Po natën e Kadrit po caktohen disa caktime. E para, shkruhen të gjallit edhe të vdekurit kush ka jetu deri në Ramazanin tjetër. Shkruan të gjallit edhe të vdekurit. Ti dhe une, elhamdulillah, e kena mrije 10 netëshin e fundit, inshallah, kena ymër me e krye. Ti dhe une, a kena me qenë gjallë deri në Ramazanin tjetër? A ka dikush je vetë siguri me thonë, po hoqë, une ku më konë gjallë. Une jam i sigurt, une ku më konë gjallë në Ramazanin tjetër dhe ku më agjeru, inshallah. Inshallah je gjallë, po kur s'punët me thonë vetëm të vetit siguri. Vetëm nëse shkon me pagu sigurimin, në për to sigurime e diçka tjetër është. Këtu caktohen të gjallit edhe të vdekurit. Ku i kemi familjar tanë? Ku i kemi vëllezërit tanë? Ku i kemi kujshit tanë? Ku i kemi djemë dhe vajzat tona që kanë qenë me neve? Kanë agjeru me neve? Vitin e kalum? Kanë ndru jetë s'jon me neve? Ata në përfuni komve tona. Jënë botën tjetër nemi mbi ta. Neve në ka dhonë Allah ymër, për ata ka caktu me vdek. Ata kanë qëndru me neve, jënë falë me neve, po s'jon tash. Allah pas ka shkru dhe më thonë që natën e Kadrit ata me ndru jetë mrena vitit, që mos mi u dhënë mundësia ata më konë gjallë për në Ramazanin tjetër. Caktimi Zotit. Luta Allahun! Thu ja Allah!
natën e Kadrit, shto ma ymrin, bëj punë dhe vepra të mira, ja Rabbel Alamin. Ja Allah, shto ma ymrin. Ta adhuroj vetëm ty, shto ma imanin, shto ma dashurin dhe Resulullah, bëm dua, që Allah me të donë bereqet, me të donë ymër me jetu, me adhuru Allahun subhanahu wa taala, se po caktohen caktimet kush i gjallë dhe kush i vdekun. E dyta, caktohen dhe shkruan nga njerëzit se kush do të hynë në xhenet dhe në xhehenem. Lutë Allahun, o Allah, ja Rab, ma mundësot xhenetin ton, ja Rabbel Alamin. Po tak, ja qillove natës Kadrit. Ja Allah, ma mundësot xhenetin ton, ma mundësot hyrjen xhenetin ton. Po nata Kadrit zoni, Allah të shkruan më konë prej banorëve të xhenetit. Edhe ta bën haram trupin ton me hinë xhenem. Që kjo çka caktohet, domethënë, po caktohen kush ka me shku në xhenet edhe në xhenem. Lutë Allahun më të mbrojt, Allahun nga zjarmi i xhenemit. Nëse ja cakton natës Kadrit, e ki nxon me dua dhe me lutje, Allah ka me të mbrojt. Edhe ka me të bën nga banorët e xhenetit. Allah na boft nga banorët e xhenetit, edhe na ruajt nga zjarmi i xhenemit, ja Rabbel Alamin. E treta, kush do të jetë i udhëzuar edhe i lajthitur rrugës keqe. Mas Ramazanit na shohim. A keni pa mas Ramazanit? Në Ramazan ibadetxhi, ndoshta 5 vaktet. Në xhami natë e ditë, në teravih natë e ditë. Mas Ramazanit kur takosh me diku e shep për një vendit të dalë, o zotni po ti po dalësh për kësaj shtëpia, Allah i të zof po ti, mare me neve ki fal namaz natës, ki kajt të në sejdë? Çuditesh me to. E po ja pas ka caktu Allahu ati që mas mujt Ramazanit me deviju, se ka pas me një me. Se ka pas me një me. E dikujt tjetër e sheh që mas Ramazanit po përmisohet. E do më thëmë të ndëruar vëllezër, ka po caktohet udhëzimi edhe po caktohet devijimi. Luta Allahun që Allahu në natën e Kadrit, ja Allah udhëzom, forcom, ja Allah mos më lejo me shku në rrugën e shejtanit, largom, po tak janë zonë e natës Kadrit, po dikush janë nxoni natën e Kadrit duke thënë Allah udhëzom, ka me qenë udhëzom për këtë jetën. A të shumë edhe në udhëzim? Allahu ka me ta mundësu me kuptua halalin, haramin, ka me ta mundësu me kuptua botën tjetër, qëllimin e krijimit. Kjo është e treta. Edhe e katërta caktohen se kush për njerëzve do tjetë i lumtur dhe kush i poshtruar. I lumtur. Do më thënë, pas mujtë Ramazanit, dikush është i lumtur, i hec puna, biznisi, ka, do më thënë, knaqësin familje, që me gruan mire, ka bereqet, mashallah, te baraka taala, ka islamin, ka namaz të shtëpia, ka Kur'an të shtëpia, është i lumtur edhe nëse pak fiton. Do të elhamdulillah, i rigati namazet, lexon Kur'an, jep sa. E dikush tjetër mas Ramazanit, subhanallahu, shem i poshtrum. I poshtrum. Ju vjen marrë ik pi njerëzve, ik se ju ka marr tokën, ju ka marr megjen, ju ka bë pa ik pi njerëzve. Poshtrohet. E ti luta Allahun ti edhe unë, ja Allah, bënëm të lumtur pas mujt Ramazanit. Valla ka më të dhënë lumëturia, knërësie për të dhe të 3 vite. Allah e bon haram që ti mu poshtru, Allah e bon ty me dash njerëzit e jo mu poshtru. Këto janë ato senet 4 caktime të ndëruar vëllezër që caktohen në natën e Kadrit. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Besoj që inshallah keni me majtë mend, nëse jo, kthejni incizimit inshallah në YouTube e postohet. Aisha radiallahu anha dhe me këtë përfundoj. Aisha radiallahu anha e ka pyet Muhammedin a.s. në bashortja vet, ja Rasulullah, çfarë dua me bënë në natën e Kadrit? Çfarë lutje me bë? Ja Rasulullah, ma mësoni lutje se s'po di. Ma mësoni lutje që kur i bi sejdë Allahut, namaz nate, ose në iftar, ose në syfyr, ose kur bëj dua, ja Rasulullah, çfarë lutje me bënë me kërku në natën e Kadrit? Pejgamberi a.s. i ka thënë, po oj Aisha, thuaj, Allahumma, innaka afuun, tuhibbul afwa, fa'fu anni. O Allah, ti e falës, e don faljen, më fal mua, se ti e falë si ma i mirë. Edhe njëherë, Allahumma, innaka afuun, tuhibbul afwa, fa'fu anni. O Allah, ti e falës, ti falë gjunahat, ti e don falsin, ai që kthehet në rrugën tënde. O Allah, ti e falës, më fal mua, se ti e falë si ma i mirë. Ti shumë falish, ja Rabbel Alamin, i ka thënë Resulullah, këtë dua bëne. Mjafton, oj Aisha,
Edhe Aisha radiallahu anha e transmeton duan që e ka mësuar nga i dërguari i Allahut Muhamedi alayhi salatu wasalam. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allah të na fal gjithve. Elusim Allahun subhanahu wa taala që dalim nga ky muaj i pastër dhe që dalim nga ky muaj dhe në të pastër nga mëkatet dhe gjunat ya rabbel alamin. Lusim Allahun subhanahu wa taala që për neve të caktohet udhëzimi, jo devijimi. Lusim Allahun azza wa jalla për neve të caktohet xheneti, jo xhenemi. Dhe lusim Allahun subhanahu wa taala për neve mu caktohet lumturia e jo poshtrimi. اللهم امين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Në ditën e mërkur, në këtë vohë, mittwoch, në këtë vohë